Ti jeton rehat në vilën në Surel, reagimi ashpër i Edi Ramës. Pavarësisht angazhimeve të shumta, Edi Rama gjen kohë her pas here për të komunikuar me ndjekësit në Facebook. Qytetarët ndajnë shqetësime dhe kritika në postimet e kryeministrit Rama. Një qytetar i ka treguar kryeministrit se jeton rehat në shtëpinë e tij në Surel, por sipas tij ka njerëz që nuk kanë bukë të hanë. Kryeministri i ka dhënë përgjigjen më poshtme këtij komenti. Qytetari, ka 25 vjet Shqipëria që gënjehet nga politikanët. Ju keni vilën në Surel, jetoni rehat, ndërkohë ka mira njerëz që nuk kanë bukë të hanë. Po kujt i plasi, politikanët jetojnë për vila, dalin vetëm një muaj për të kërkuar votën. Zhgënjim i madh, të djathtë e të majtë, të gjithë një fytyrë kanë. Edi Rama i përgjigjet. Ti mbase më do mua të pastre, po nuk jam i pastre dhe më vjen keq për ty në këtë rast. Por ama, sa për vilën, siç e quan ti, është thjesht një nga qindra mira shtëpit që janë ndërtuar në Shqipëri. Pa çka se ty, e ca si ty mund t'i ngatroj forma e pazakonshme e saj, po edhe këtu më vjen keq që s'u ndihmoj dot. Sa për daljen një muaj për të kërkuar votën, ja ke futur po aq kohë sa me shtëpinë, po s'ka problem. Ndërkohë që një këshill kam për ty. Mos ja qaj hallin Shqipëri zotrote se ka kush ja qan, dhe po të kujtoj nëse ke haruar, apo po ta tregoj nëse se ke ditur ndonjëherë që populli na ka dhënë më shumë vota se 4 vjet më parë. Kështu që bëjus me vetes dhe punës atje ku je, e mos merë për sipër të flasësh për gjëra që nuk ti rokë si duket radakja.